120 hektar kullota dhe pisha të buta janë djegur për gjatë 4 ditëve kur flakët përpin malin e Edukatit në Vlorë. Dëmi është i madh, ndërsa prefekti Vlorës Flamur Manaj shprehet se zjarret janë të qëllimshme. Ta lloj piromanësh të cilët veprojnë mbrapa shpinës autoriteteve, kur forcat zjarrfikëse ndodhen në një territor të caktuar duke shuar zjarrin, piromanët mund të riaktivizojnë zjarret në zonat të tjera. Manaj adresoi kritika për bashkinë e Vlorës, e cila nuk ka pajisur zjarrfikëset me mjete logjistike. Nuk mund të pranohet që zjarrfikësat janë pa peshmbathje, pa këpucë, pa mjete të mbrojtjes kundra zjarri për veten e tyre në radhë të parë, por edhe mjetet e domosdoshme për të përballuar një situatë e cila është quhet e rrezikshme. Ne kapacitetet e shuarjes së zjarrit nga ajri kemi shumë të kufizuara për shkak të zjarreve të njëkohësishëm që kanë rënë në gjithë territorin e Republikës. Mos të harrojmë që ka zgjatur rreth 10 ditë shuarja e zjarrit në malin e Tomorit, në parkun kombëtar të Tomorit, dhe të gjitha kapacitetet të aviacionit për shuarjen e zjarrit janë në remont, dhe kjo situatë na ndodhi ne për keq si bashki e Vlorës. Flakët e zjarrit kanë shkrumbuar 7000 rënë ullin në fshatin Zhej të Kurbinit, duke shkaktuar një dëm kolosal për fermerët. Ata akuzojnë autoritetet vendore pasi janë vonuar për shuarjen e flakëve. Unë është e kërkën një më ka shteti. Kjo është prova ime, me këta në 30 vjeqarë këmë kalu, me këta këna hongi në pi. Zjarë fikës ka nërë fënë fare ku e në fitë plakat. Sa vjeqarë këmë kënë dhe? 30 vjeqarë. Të këndë dikë se nuk riparohen ma, janë shumë vjeqarë, edhe shteti është mirë dhe i dorë këtë. Në këte kemi ekonomisë, këne ekonomi tjetër ma. 30 vjetë ka, si në mishitajnë atë horë bukë, spitale, ilaqe për veti, muj për u ilaqe. 50 bërë pensionon, shire 50 bërë ki, që të doli. Nuk di ku të të morim të shtaj mrapa, se dhe në të shtaj kena hojë që bukë më qëta. Njim për i shtetin, pas mundësi, pas pat, pa ullë, adesim që të kaptejmë kaptejnën e. Jënë djek rrëth 7000 rraj ulli që si që shifni me personat të ndryshëm gjithë një personi. Edhe mund nërto, ma jënë djek disa rraj ulli, se në një rraj ulli një aty që ma është djek, kam arrit e marrë derin 220 kg ulli. Jënë ullit e mjëllë qenë vitin 1983. Pra të digjen 7000 rraj ulli, të digjen me 100 hektar të okë dhe bashkia Kurbin, mos të viri dhe të interesohet se këtu ka familje që me këta rraj ulli shka horë cëpën e bukës. Zjarri në fshatin Zhej u shkaktua nga pakujdesia teksa një grua diqte shkure. 45 vjeçaria është proceduar penalisht, ndërsa asnjë nga institucionet nuk është parë në teren për verifikimin e dëmeve. Muaj korrik ka qenë dhe sezoni zjarreve në territorin e bashkisë Lushnjës. Janë 10 zjarre gjatë këtij muaj, të cilat kanë shkurbuar plotësisht me 10 hektar ullishte, dru frutor, por në shumë raste kanë rrezikuar edhe shtëpitë e banimit apo dhe varrezat e fshatit karbonar, siç ka qenë rasti i këtij zjarri që ka rënë mbas ditën e djeshme ku ne ndodhemi aktualisht. Janë ndjekur rreth 1600 rrënjë ullin dhe dru frutore në karbonar, ndërsa për shuarjen e flakëve punuan zjarrfikësit e Lushnjës dhe e banorët e zonës. Nezja ishte mu këtu dhe mori drejt, iku tutje, sirë dhe mora zarrën e ujit tim nga pusi im, erdhën gjithë, mas i thirra unë, erdhën një zia që nuk ishe pjesë toke, erdhën për një muhamane. Brenda muajt korrik, janë shënuar 10 vatra zjarri në bashkinë e Lushnjës, shumica aksidentale, ndërsa në dy raste, policia ka ndaluar 2 persona për zjarrvënje të qëllimshme. Për 4 ditë me radhë, zjarret në fshatrat Lalar, Kraps dhe Gjorgos kanë djegur rreth 3 hektar me pisha dhe afro 300 rënjë ullin si dhe 500 metra me vreshta. Si pas shefit të zjarrfikëses në Fier, Maksim Zarka, situata është e vështirë pasi mungon logjistika, me regulori për 1500 banor, duhet të ketë 1000 zjarrfikës, ndërsa bashkia e Fierit me plot 200000 banor ka vetëm 2 mjete zjarrfikëse. Gjatë muajit qershor dhe korrik zjarrfikësit janë përballur me 30 zjarre në të gjithë territorin në mungesë totale të mjeteve logjistike.
Rini, rini.